me 17 tetor do të mbahen zgjedhjet lokale në vend, e për kryetar të Malisheve zgarojnë Isni Kilaj nga Partia Demokratike e Kosovës, Bajrush Hoti nga Lidhja Demokratike e Kosovës, Alban Krasniqi nga Lëvizja Vetëvendosje, Ekrem Kastrati nga Nisma Socialdemokrate, Kastriot Berisha nga Alianca për Ardhmërinë e Kosovës dhe Selajdin Bytyqi, kandidati pavarur. Në disa intervista me qytetarët e Malisheves, po dhe që kryetari arshëm i kësaj komune është vështirë të përcaktohet. Kush më nani që kam i fitu zgjedhjet Malisheves? Herën e parë mos më mërmë që fitojnë as janë. E për herë dy zdi. E kush më nani bro që pas kam e shku në balotaj për i dy partive? A për balotaj së pa dhjetë për palun puna për shdo ditë. Sigur shkojnë për të këja me së pa dhjetë. Nështë amele të kërën, nështë amele të kërën shkojnë. Vetë vendosë që edhe a kërë është bëse që i këtu mujnë me këtu Malisheve. Zgjedhjet lokale në Malishe mendoj se në ballotarë të shkon vetë vendosja dhe PDK. Se në bazë zonë që është në bazë punë që ka bënë, besoj se vetë vendosja dhe dele para. Mendoj 50-50 nisma dhe LDK-ja njona pa dele para nuk e lenë. Unë me nisme njëm po e pranoj realitetin e ri. Edhe të LDK-jes. Kastrioti pik. Kastrioti ka bërë me ndeshmo të kumbit, pika parë. E dyta, me me jetën për qatë punë. Shkitin matë mirë se ka të johën asë një. Asë këj i nuk të dëmiz, asë këj të rallukës. Kandidat qaj maj mirë, poplë e zgjedhin, unë e ju, poplë e zgjedhin. Po dhe ti e pjesë e poplë? Jo, pjesë e poplë, po, po ta tonë një njeri nuk e dorë. Po, ku shumë maj mirë i qaj fitan. Tek të jetë që tash, kur gjë nuk akonë. Që kjo ragipi akonë i mirë, kjo akonë të pritë ke mirë, ko që aty në zyre, për krahë i qëtë se të një thirë i milicinë e të asë zyre hiqë kur gjonë, e për i mira ko që kjo ragipi. Po ta është këta që jetë të ri nuk e di pasuën për një të rjokës, është i mirë, do këtë të rjokës është i kastrat. E, për që ato pasuën ty bërën që, që i për livdojnë, konta livdojnë, po për edhe në livdej. Në Malisheve fiton Alban Krasniqi zgjedhjet, Lëvizja Vetëvendosje. E pse Alban Krasniqi? Pse i fiton se është nuk ka konkurrencë më të mirë se ai. Vallai për zgjedhje i shoha gjithmonë shkon mirë dhe është ka me çan mirë veç kryetarin e kena pas bot mirë. Pa unë mendoj se njerëzit më të mirë do të më fituan në zgjedhje. Gjithë ata të cilë punojnë për njerëzit, cilë punojnë për popullë. Nuk më në ndimojnë, për atë arsye votoj për Kryemanin. Na nuk dim që la të fitoj për neve kur gjojë. As LDK-ja, as Nisma, as PDK-ja, veç jam i bindur që të sigurohet Palma, Dallavere, Rana, në mëtën tonë, me kon ata atje me nashliru venin të unë, atje përshën Mitrovica në të po shkit, e na ngoj mas dhe dhe mas kon virusi, ja, përshën ditë, veç jam i bindur që PDK-ja ka me fitohet. Sa mendon që Isni Kilaj kam i fitu zgjedhjet në Malisheve? Se Palma nisme që 8 vjeto, unë pëso me të atash pak dhëtë me dole e tjetër, me këshyrë nështë të bojnë ma mirë në i sen për pupër. Ola për neve ju, për pupër të pasun, po ju. Pupër dhëtë me ndivu ju e sen. E si do që të jetë 17 tetori, mbetë data që do e tregoj emrin e kryetarit të arshëm të Malishevës.